Kandidaturën e zotit Binaj, por edhe të zonjës Çepani, që u artikulua Çepani, por nuk përshojmë që po pranohet, por edhe Binaj mbrëmjen e kaluar që veç shpalli këtë kandidaturë, mund edhe të dëmtohen për shkak apo mund të mos pranohen vetëm për një element. Të dy kanë qenë së bashku me zotin Lapaj, themelues të Shqipëria bëhet, dhe sa po u formua si parti, patë ndaljet edhe televizive, u përqafuan dhe nga popullata, por të dy bë një hap pas. Kush para dhe kush pak muaj më pas u tërhoq nga kjo forcë apo familjere politike që u bë apo u fut në skenën më themi politike të vendit tonë. Mund t'i dëmtoj? Shiko, në shihet e një demokrati edhe mund t'i dëmtoj. Demokratët duan njerëz më konsistent, më qëndrestar, njerëz më luajal, njerëz vërtet që kanë pas një zë në këto 20 apo 30 vite, që kanë mbrojt kauza në interesin e shoqërisë, në interesin e qytetarëve, dhe nuk kanë lëvizur njëherë brenda një interesi të një grupimi politik, kur kanë pa që aty gjërat nuk kanë shkuar, janë tërhequr, pra këto nuk janë lëvizje të mira, pra po flas tashmë siç mendoj si një qytetar apo si një antar të opozitar, që ato duhen një figurë, mendoj unë, edhe unë vetë do të shikoja kështu në fakt pa shumë oscilacione. Para 2 vitesh boj një grupim partijak, pas 2 vitesh shko tek një parti, mas 3 vitesh do një organizim tjetër. Sigurisht unë respektoj drejtat e cili doj të bëj parti çdo ditë, të gjej rrugë për të shprehur apo të përfaqësoj interesat që mendojnë, por e vërteta edhe në mendimin tim është që qytetarët e Tiranës, qoftë ato gri, qoftë ato opozitarë të PD-s apo të gjithë partive politike, por unë kam bindjen që edhe opozitarët, edhe votuesit e Partisë Socialiste kanë nevojë për figura më neutrale, kanë nevojë për figura më civile, kanë nevojë për figura që ju përshtatet qëllimeve të tyre, jetës tyre të përditshme, një figurë që jeton me to, bën pazarin bashkë me to, shkon te tregu fshatar, blen njësoj si ato të tjerët. Për figura politike që kur shkojnë ke tregu nuk ju shkojnë me bicikletë ose me këmbë pa makina 100.000 euro. Pra le të themi që duhet të gjykojnë ftohtë kësaj here qytetarët shqiptar, jo për figurën, as për mua që kam shpreh këtë vullnet, por kanë shansin për mendimin tim historik që të krijojnë një balancë të vend disa ekuilibra midis një pushteti të madh të Ramës, edhe një pushteti jo shumë të dobët të opozitës. Qytetaria e Tiranës tashmë mund të vej këtë balancë me zgjuarsinë e vetë në kutinë e zgjedhjeve. Mund t'i thotë, i lëshon një mesazh kryeministrit, mjaft është mjaft. Çfarë kemi lëshuar, çfarë mbështetje i kemi dhënë, por tashmë ne nuk do ta përqendrojmë pushtetin tek një njeri. Kemi nevojë dhe për një pushtet tjetër që buron nga Bashkia Tiranë dhe kështu krijohen disa balanca. Kemi edhe një mozaik të politikës, të pluralizmit, ndihmojnë demokracinë, përmirësojmë jetën e tyre, se sa ta eklipsojmë qeveri, 61 bashki, të gjithë institucionet.